Banorët e Sojevës dhe të Komoglavës kujtojnë 14 vjetorin e sulmeve të forcave serbe. Përkeqësohet mëtej gjendja shëndetësore e Tuana Rashitit. LDK e Ferizajt kërkon shfuqizimin e vendimit për dhënien në shfrytëzim të pronës komunale. Bukë si në shtëpinë tuaj. Orex, knatësia e gatimit. Ujë lupeten. X Energy Drink. Dini Company. Dini Company. Qendër ekskluzive dyerve dhe dritareve nga Gjermania. Produkte të kompanisë Vestag Getalit. Dizajne unikate, cilësi dhe garanci 10 vjeçare. Shitje e laminati gjerman. Dini Company. Dini Company. Në Veternik Prishtinë dhe në Ferizaj në magistralen për Prishtinë. Ferplast Ferizaj. Prodhimi gypi të korriguar deri në fi 1000. I tubit të ujit deri në fi 630 dhe prodhimi tubit elektrik me fije plastike. Teknologji moderne për prodhim sipas standardeve ISO dhe standardeve europiane. Ferplast, 50 vjet garanci. Statistikat e tregtisë së jashtme të Kosovës tregojnë se deficiti tregtar vazhdon të jetë ende shumë i lartë. Në janar të këtij viti janë eksportuar mallra në vlerë vetëm 21 milion e gjysmë euro, kurse janë importuar rreth 133 milion euro dhe deficiti ishte rreth 111 milion. Por mbulimi i importit me eksport arriti në 16.2%, që është vlera më e lartë krahasuar me muajt e vitit kaluar, ku më së shumti arriti në 14.5%. Sipas Institutit Reinvest, ky deficit tregtar është pengesë e rimëkëmbjes ekonomike të Kosovës, ndërsa faji për këtë gjendje qëndron tek mungesa e kapaciteteve prodhuese për ta zëvendësuar importin. Gjatë vitit kaluar janë eksportuar mallra në vlerë vetëm 270 milion, kurse janë importuar rreth 2 miliardë 500 milion euro, me një deficit prej 2.2 miliardë eurosh, apo mbulim të importit me eksport vetëm 10%. Pjesën ndërmuese të eksporteve kosovare e përbëjnë metalet, kurse të importeve produktet minerale dhe ushqimet. Ndërkaq partner kryesor tregtar të Kosovës janë në vendet e Bashkimit Evropian dhe të CEFTA-s. 6 prilli i vitit 1999 sjell shumë kujtime të hidhura për banorët e fshatit Sojev të Ferizajt. Edhe pas 14 viteve, ata i ruajnë kujtimet e freskta nga ngjarjet e luftës në fshatin e tyre. Mirësime dhe Avnia Ajvazi nga Sojeva rrëfejnë ngjarjen të cilën e kishin përjetuar me 6 prill të vitit 1999, kur para syve i u vran familjarët e tyre Qerim Ajvazi dhe Hamet Halimi. Po, 6 prilli ka qenë një tragedi shumë e madhe për gjithë lagjën, po në shpinë tënë ka ndodhë një tragedi ma e madhe, me cilën jenë vra edhe baba, Qerim Ajvazi, edhe djali tezës Hamet Halimi. Tu fillu prej kësaj pjesës këtu ku kanë zbrit paramilitartë, me breshëri arma, kanë artë i kemi lutë na pak më largu prej këtujt, pos nuk e kanë lijuat atë për me ikë, kanë pritë të edhe na kemi ikë me vlantëm, kemi dalë, kemi bashku atje, kërsa ata këto, edhe i kanë bra ata dy, në prezencë të familjes. Na përsi dikon distancë 6 metra ka qenë, ku janë da. Na kanë qita pet jashtë kërë na kanë qu, na kanë drejtu këto, ajë, djali tezës e kishë fëmijën këra, i thanë, lije thanë të fëmijë, lija dykojnë a fëmijën, a i ala grozë vetë, edhe natë minut e kanë gjujtë, edhe virën, edhe atë kushërinin e kanë, ato veç i kanë lanë qatë në vendë, para neve,
Neve tani na kanë bërtiti, këni hisë në piktuit, hesni, na kena dalë kënej, kënë në për kujshi këto, të gjuqë, ashtu në për pluma, e kisha djallin e vogël 7 mush, që shtë në dorë, të ikë, me në isha hajtë aruj djallin, edhe në mbrafshin pluma të mund, bile fëmijën më s'ma prejkin. Agim Ilazi nga fshati Sojev, pikërisht sot 14 vjet, për disa minuta ishte në mes jetës dhe vdekjes, pasi që forcat paramilitare serbe e kishin shtrirë për ta vrarë, për arsye se ati i kishin gjetur një orë të dorës me shqiponjë. Edhe unë e kom pas një saftë me shqiponjë, po që nuk e kom hjek, edhe njerë s'kom desh me lajmru heq, po dhash ashtu kështu i vronë se i vronë, e kom mjek, e kom dhonë ati në ndërë paramilitare shaka qenë. Fa e kujna është kja, dy herë për stejti thash, sa i marë më qoftë tjertë, thash, i jam jashtë. Tha, përshka, tha, djetë që të në dhe më ka bëha lezhi, kumrohu, për të uki, kështu jem shtërinjë, njoni me automat të kryu, një të jetë jemi dhe bëke mëshaj, tjeti mësi mëshaj, a në më ka bëha qu, gjuhën sërbe, tha edhe shka në vena tje, edhe mos kemi dit asë më tut, asë më frigu, asë kur gjonë. Forcat sërbe pas fshatit Sojev po të njëtën dit kishin vazhduar për në Komoglav. Edhe fshati më i madhi Ferizaj Komoglava, pikërish sot e 14 vite më par, u dojgj e tëra. Mbi 300 shtëpi të këti fshati u dojgjën, por quditrisht në këtë fshat asgjë nuk të kujton të kaluarën. Këtu ka rifiluar gjithshka dhe tash nuk ka as një gjurë nga jo ko. Pa me thonë drejten, sot e njëta dit, i njëti djelë dyqysh, shëndrit, sukur ditën e 6 prillit vitit 1999, kur forcat sërbe fillun granatimin, ka qenë kështu një angthi pa përshkrushum, një tym gjithaont granatime, bombardimet, frike popullatus, dhe në kolon ashtu imi ndalë të gjithë, veç mbi 300 objekte që ka janë të djegora. Me siguri se, s'po tham, nuk janë ndoshta në bashkë i sigur, po fështira me gjithë një objekt që ende është i ndezur, veç ka i ka ndërtu edhe ma mirë. Për derisa gjithçka i është rikthyer normalitetit në këto fshatra, kjo është themeli i një shtëpie në fshatin Sojev të Ferizajt, e cila është shkatruar nga forcat sërbe dhe shërben për t'i kujtuar brezave të rinj se në këtë vend dikur kishte ndodhur një luftë e madhe dhe kishte shkatruar gjithçka. Para dy muajsh, familja Rashitin nga Ferizaj publikisht kërkoi ndihmë për ta shpëtuar jetën e vajzës 21 muajshe, Tuanës. Ata patën paralajmëruar që nëse Tuana nuk dërgohet për shërim jashtë vendit, gjendja e saj do të përkeqësohet. Dhe kjo ka ndodhur. Fëmijës i është përkeqësuar edhe më shumë gjendja, ndërkaq tani më nuk po e mbajnë as këmbët, edhe pse gati po i mbush 2 vjet. Prindi Tuanës thot se deri para pak kohësh, ajo së paku mund të este me ndihmën e karrocës për bebe, por sa po kalojnë ditët, forca e saj gjithnjë është më e dobët, e shëndeti edhe më shumë po përkeqësohet. Shuma e cila është grumbulluar deri tani, për ta dërguar jashtë vendit, nuk është as për së afërmi e mjaftueshme. Iliri thot se po mundohet që në format të ndryshme të gjej zgjidhje që vajzën ta dërgoj për shërim. Shtasht ma së në shtin heq, shtasht ma e ka shru, me thonë, i më lehtë kamët, i dhintës. Së mënët, s'ko fuqima me menet në kamë dvejta kjo. Kena këqyve edhe vetë, me bo një zhjë dhe me marrë në e vizat, diqka. Por me mujtë me dalë, diqysh, me qitë qiken me shru, për së në këna bo zhjë. Nga ana tjetër, Tuana është bërë imune edhe ndaj barnave kunder dhembjes. Po, është edhe ma e keqe, se po qëtë mund po fillon t'ju rritë ma shumë, po janë ngushton frimarjen. I vështërsot frimarja për dite ma shumë, nuk po mundet me marë frymë që shdojt. Është shumë e fështirë me pa, për gjithë do ditë me dhimët, nuk i qka i bënë, edhe është baj mën për ilaceve, për një ilace që ja përdorëm kur t'ka dhimbje, ato për ja përdorëm një herë, dy herë në ditë, po baj t'i mën për i saj, edhe tani nuk po indiman kur gjo. Tani që ka ardhur pranvera, Tuana gjithnjë e më shumë dëshiron të dalë në obor, por pasi këmbët nuk e mbajnë, atëherë të tjerët duhet ta bartin në krah. Megjithatë, familjarët u janë mirënjohës të gjithë atyre që duruan dhe po durojnë mjete për shërimin e Tuanës, derisa përzemërsisht falenderojnë pediatrin Hysen Demelezi, i cili pa përtes po kujdeset për të.
Lidhja Demokratike e Kosovës në Ferizaj pretendon të imbrojë interesat e banorëve të fshatit Preles të Muhaxherëve. Në seancën e fundit të kuvendit, kjo ishte partia e vetme që nuk e miratoi vendimin për dhënien e shfrytëzim të tokës komunale për ndërtimin e bizneseve. Kjo parti opozitare tha sot se nuk po bën fushat, por po kërkon nga institucionet e vendit që vendimi miratuar në mbledhjen e fundit të shfuqizohet për të shqyrtuar sërish. Kryetari LDK-s në Ferizaj, Muharrem Sparça, deklaroi se është pikrisht PDK-ja ajo që po bën fushat. Ne po kërkojmë që vendimi të abrogohet dhe të anullohet për shkak se është një vendim i dëmshëm për qytetarët e fshatit Prelez, për shkak se është një vendim që bie ndesh me interesat e tyre, për shkak se nuk ekziston arsyeshmëria ekonomike atyre investimeve, për shkak se po manipulohen bizneset, për shkak se kjo po shkan vetëm për interesat pushtetarëve që të nxisin një farë fryme kështu që do t'ju konvenante për të sjellë vota dhe është një fushat krejtësisht e drejtuar për elektorat. Në anën tjetër, kryesuesi i kuvendit komunal Xhavit Zariçi tha se nëse vendimi miratuar ditë më parë për dhënien në shfrytëzim të pronës komunale do të kontestohet juridikisht qoftë nga Ministria e Pushtetit Lokal, qoftë nga gjykata, sigurisht që duhet të kthehet edhe një herë për shqyrtim. Është e drejtë e secilit që të vejë ankesë kundrejt një vendimi. Pastaj organët vendimorëse duhet ta shqyrtojnë ose rishqyrtojnë edhe një herë dhe konform asaj që do të jetë e pranueshme juridikisht duhet bëhet zgjidhja. Kurse Alianca për Armërinë e Kosovës përkundër paknaësive që kishte për këtë vendim në ditën kur u votua, ky subjekt politik e dha votën për. Kryesuesi i kuvendit, që është nga radhët e AK-s, tha se ky subjekt politik nuk e ka kundërshtuar vendimin për dhënien në shfrytëzim të pronës komunale, por procedurat e ardhjes së këtij vendimi para anëtarëve pa njoftimin që banorët kanë sjell peticion në adresë të komunës. Ne jemi që të shfrytëzohen gjitha metodat e mundshme ligjore dhe pastaj të merret vendim. Ne e dimë se komisioni ka bënë një propozim, po deri në atë kohë nuk ka pas peticion. Pas kësaj ka arritur peticioni që nuk ka arritur te ne dhe sigurisht që një përgjigje duhet t'i kthej peticionit të qytetarëve pastaj të merret vendimi. Megjithatë ka shku në këtë formë siç ka shku sepse ne nuk kemi qenë njëri se ka peticion. Pavarësisht vendimit të kuvendit, banorët e fshatit Preles të Muhaxherëve së fundi kanë rrethuar me tela pronën e komunës, duke shkruar edhe mbi shkrime që ajo i takon fshatit të tyre. Për protestat e këtyre banorëve, LDK-ja thot se nuk do të merë përgjegjësi. LDK-ja nuk i ka revoltuar ata banorë dhe as nuk e merë përgjegjësin për revoltimet e tyre. Për kundrazi, LDK-ja u tërheq vërejtjen pushtetarëve që të mos nxitojnë që të sjellin vendime qysh i kanë nxjerr, duke pas paraprakisht një peticion cilin nuk e ka shqyrtuar kuvendi, për cilin kanë qenë të detyruar me ligj. Dega Lidhjes Demokratike Kosovës në Ferizaj tha se nuk është kundër zhvillimit ekonomik, por u zotua se nëse kjo parti do ta udhëheqë qeverinë lokale, bizneset do t'i orientoj në parcela më të voliqme, pa i penguar interesat e qytetarëve të këtushëm. Për të treguar se kanë zgjedhur kryesinë e partisë prej 20 anëtarëve, Alianca për Ardhmërinë e Kosovës Dega në Ferizaj organizoi sot një konferencë me gazetarë. Drejtues të këtij subjekti politik njoftuan se deri tash nuk kanë pasur kohë të merren me çështjet që kanë të bëjnë me shqetësimet e përditshme të qytetarëve, por ata u zotuan se tash e tutje do të jenë monitorues të zhvillimeve në komunën e Ferizajt. Po shpresoj që ky realitet që tash edhe më herët nuk është i mirë duke po realitetin ekonomik, shëndetësor, arsimor, infrastrukturës, dhe më thonë, çdo ditë më shumë, se herë takomi ne me qytetarët që takimet janë çdo ditëshme, ky realitet është i vështirë dhe kemë shumë ankesa, shumë vërejtje, besoj edhe shumë preokupimi për qytetarët për mënyrën e qeverisjes, dhe kjo mënyrë e qeverisjes duhet ndryshon, prandaj ne i ftojmë këtë bashkë qytetarët e tonë që të na bashkohen me këtë program, me këtë strategji që të ndryshojmë realitetin me këtë ekip që e tashmë erdhi. Kjo parti thot se ka filluar përgatitjet për zgjedhjet lokale që parashihen të mbahen në shtatorin e këtij viti, por deri tash nuk ka negociuar me asnjë subjekt politik por koalicion. Ndryshe, AK-ja paralajmëroi që së shpejti do të njoftojë se kush do të jetë kandidati i kësaj partie për kryetar komune. Shumë shpejt do të keni edhe një takim publik ku do të nominojmë kandidatin tuaj për kryetar komune dhe besoj që edhe strukturat e organizimit zgjedhjeve
po nivel lokal që në takojnive si parti do t'jenë të përgatitura dhe shpresoj që do t'jemë partia e parë që do të bëjmë hapin drejt përgatitjeve dhe drejt nominimeve për zgjedhjet lokale që do t'jenë vjeshtën e këtij viti. Edhe pse në konferencën e sotme drejtues të AK-s nuk treguan se kush do të jetë kandidat për kryetar komune, burime brenda këtij subjekti politik flasin që i vetmi kandidat për postin e kryetarit të Ferizajt është antari më i ri i kësaj partie Xhavit Zariqi. Në fshatin Reshtan të Suarekës, policia ka ndaluar mbrëmë pak para mesnatës një person të dyshuar për vepër penale, blerje, posedim, shpërndarje dhe shitje të paautorizuar të narkotikëve, substancave psikotrope dhe analoge. Në këtë rast në makinën e të arrestuarit janë gjetur dhe konfiskuar mbi 13 kg substancë narkotike, e cila dyshohet të jetë llojit marihuan. Bashkë me sasinë e drogës është konfiskuar edhe makina si provë materiale. I dyshuari është dërguar në mbajtje. Faturat e vitit 2013 të tatimit në pro në shumë qytetarve të shtërpësesu janë dyfishuar si pasojë e gabimeve teknike në softuerët e administratës komunale. Pas marrjes së faturave të tatimit, këta qytetarë kanë shprehur pakënaqësi dhe janë ankuar për shkak se u janë dërguar nga dy fatura, përderisa një pjesë e madhe tyre ka thënë se e kanë vetëm nga një shtëpi. Drejtoria e buxhetit e komunës së Shtërpës shpjegon se arsyeja pse pjesës dërmuese të qytetarëve u shkojnë nga dy fatura për po të njëjtën pronë është se zyrtarët e mëhershëm kanë bërë gabime gjatë futjes së të dhënave në kompjuter dhe problemi është përcjellën nga komuna në Ministrinë e Financave, por komuna nuk i obligon qytetarët që t'i paguajnë të dyja faturat. Ndryshe, muaji prill është afati kur qytetarët mund të bëjnë ankesa. Ndalimi i ekspozimit të produkteve të duhanit në pikat e shitjes do të kushtoj bizneseve kosovare afër 2.5 milion euro vetëm për të rregulluar vendet e shitjes, u tha në një konferencë për media të shoqatës së prodhuesve, importuesve dhe distributorëve të duhanit. Konferenca u organizua në shenjë të shprehjes së pakënaqësisë pasi Kuvendi i Republikës së Kosovës miratoi ligjin për kontrollin e duhanit, i cili pas ndalimit të plotë të pirjes së duhanit në hapësirat publike, parashë edhe ndalimin e ekspozimit të këtij produkti në pikat e shitjes. Shitësit vendorë kanë ngritur shqetësimin për ndikimin që kjo mas mund të ketë në bizneset e tyre, duke paraqitur një peticion me mbi 4000 nënshkrime te qeveria dhe Kuvendi. Përfaqësuesit e shoqatës së prodhuesve, importuesve dhe distributorëve të duhanit paralajmëruan se nga presidentja e vendit do të kërkojnë ta kthej ligjin në kuvend, që kjo masë të ndryshohet e amandamentohet siç ishte propozuar nga Komisioni për Shëndetësi, duke lejuar një ekspozim të limituar që do t'u amundsonte klientëve të shihnin produktet e duhanit në vendet ku ato shiten. Përfaqësuesit e shitësve nga pjesë të ndryshme të Kosovës mbajtën bluza me shënimet fshehja e cigareve bankroton shitoret, si dhe malli i fshehur në shitore shitet më mirë në rrugë. Ata paralajmëruan që gjendja e mjerueshme ekonomike me papunësi dhe varfëri mund të përkeqësohet edhe më tej nga kjo masë.